Informohuni me Zhurma TV, bëni subscribe për më shumë video. Zbulohet cila është vajza e njohur e showbizit që solli ndarjen e Mateos me Brikenën. Prej ditësh, ndarja e Brikenës dhe Mateos ka qenë një nga temat më të komentuara në rrjetet sociale, ndërsa mes aludimeve të shumta është përmendur edhe emri i Françeska Rustem. Një pjesë e ndjekësve kanë spekuluar se moderatorja mund të ketë pasur ndikim në ndarjen e çiftit, pretendime që Françeska ka vendosur t'i mohojë publikisht. Ajo u ndal te video e publikuar nga Brikena në rrjetet sociale, e cila më pas u fshi dhe sipas saj ka sjellë interpretime të gabuara. Françeska theksoi se nuk e sheh veten pjesë të situatave të tilla dhe mohoi kategorikisht zërat që lidhen me ndërhyrjen e saj në çift. Ndërkohë Brikena dhe Mateo janë pjesë e Top Arenës, një emision që drejtohet edhe nga Françeska, një treshe kjo që po vazhdon.